Këto kushte momenti i parë është që nuk duhet të japim kohë atij të shumohet me shpejtësi në organizëm. Atëherë përdorimi i speci djegës është i mrekullueshëm. Përdorimi një çaji rigoni, po përmendim nga ato që personat mund t'i kenë në familjen e tyre. Çaji rigoni 2 deri në 3 gota. Një çaj me karafil, me rigon, me kanell, pra një kombinim erzash guzhine, edhe kjo i jep shumë mirë përmirësim të dukshëm njeriut. Kemi dhe ato vajin e rigonit që është shumë i fortë në aromë. Vaji i rigonit nuk diskutohet që është absolut, në qoftë se personi ka një rruf, një koll, një djegje në fyt, vaji i rigoni me njëherë 2 pika, ti hedhi, ti shëtisi në përgoj, ta mbaj afërsisht 1-2 minuta dhe pastaj ta kaloj pak e nga pak. Nëse i kemi këto viruse rrugës për të shkuar në mushkëri, ose ato sa janë ngjitur në për këto pjesët e bronkeve, ose në pjesët e brendshme të mureve të ezofagut, këto avujt e timolit, të karvakrolit, të linalolit që ndodhen në përbërje të vajit esencial të rigonit, janë shkatëruese të fuqishme të virusit. Pra, e vrasim atë që në momentin kur ky është duke hyrë në portat hyrëse të organizmit. Pra, leta bërë.